Faleminderit zotë kryetar. Ju sapo na treguat agjendën për ditën e sotme. Në fakt un kam kërkuar dy interpelanca edhe me ministrin e drejtësisë, por meqense zoti Maliqi me një grup tjetër më kanë njoftuar shërbimet e kuvendit që do të jetë përbashkët. Kjo është e para. E dyta, të dy kolegët para folës folën për krime. Edhe normalisht që ky është një shqetësim i madh. Kërkesa e dytë e imja ka qenë për interpelancë me ministrin e brendshëm pikërisht në lidhje me këto çka po ndodhin, jo vetëm në Shqipëri. Dhe e treta, ju njoftuat se ka ardhur vendimi i Këshillit Ministrave në lidhje me përdorimin e maskës në ambientet të hapura, sepse ashtu e ka menduar kryeministri, që para 3-4 muaj tha maska nuk ka arsye që të mbahet në ambientet të hapura. Unë kam marrë një gjopë këtu nga grupi policor i policisë shtetit, gjë që nuk e kam refuzuar, por nuk mund të njihen vendimet e kryeministrit kur ato nuk vinë, siç edhe ju that, në kuvend. Në këtë koncept, Kujtim Gjuzi proteston me forcë, maska sipas mjekëve në Akademinë Kombëtare Konservatore të Shkencave këshillojnë që në ambientet të hapura nuk këshillohet. Pra nuk është maskë profilaktike dhe ju deklaroj këtu se unë nuk do të mbaj maskën jashtë ambienteve të mbyllura. Në ambientet e mbyllura, po, faleminderit zotë kryetar.